Iš tiesų, su aš tą nėdę raportimą tai šitotorvę, tai cilėt tragojinsi familiar tai tu yra hospitalizuojant. Si pasuoja COVID-19, dhe pas taj pas 3 ose 4 jave edhe ndrojnit, por nuk evidentohen në registrin e të vdekurve nga COVID-19. Pra, ka një tendencë të mashtrimit të opinionit me numrin e vdekjeve, sepse numri vdekjeve në Kosovë është shumë më i madh bazuar në këto raportime të qytetarëve, se sa këto të cilat po prezentohen. Pra, një pacient i cili ka qenë pozitiv me COVID-19 dhe është hospitalizuar në klinikën infektive, pas disa jave ka ndruar jetë në kujdesin intensiv, por nuk është evidentuar dhe në regjistrin e vdekjeve nga COVID. Nuk luftohet pandemia duke manipuluar shifrat, por duke siguruar vaksinën.